Që është hera e tretë që po më del mu të para, ma si këna fol bashkë. Ku do hamë drek, ku do pim kafe, ku këte këtu anena për me e falë. I kam thënë një jo, nuk e fali unë atë një. Po e ka parë nëna ime. O njëri thash, ti ke fotografi thash që të kanë filmu të tjerë thash. Ka shpërzu rast ai me mu. Si polic. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni këtu poshtë tek fotoja ime, të abonoheni dhe të jeni pjesë zyrtare e të gjitha live-eve që unë zhvilloj çdo paradite ora 10 këtu në kanalin Odeta Dume Mandro, kanali im personal. Ditën e sotme unë do hap dritaren për një të ri nga Puka, quhet Preng Laloshi, i cili përpara 2 viteve ka qenë këtu në live me mua. Ka qenë ditët e para që sapo kisha hapur kanalin në YouTube dhe ftoja njerëz për të ndarë eksperiencat, sepse ky ka qenë qëllimi i kanalit tim në YouTube, me njerëz të ndanim eksperienca, të përcillnim mesazhe të bukura, por duke ditur që unë merrem me histori njerëzore dhe përcaktohem si një gazetare që merrem me histori njerëzore, njerëz të humbur, padyshim që në dritaret e mia do vinin pikërisht këta njerëz që kanë probleme dhe duan të denoncojnë. Dhe kështu Preng Laloshi hyri në live me Odetën dhe rrëfeu problemin që kishte përpara 2 viteve. Ai kishte kapur bashkëshorten mat me një fqinj aty në fshat dhe ishte divorcuar, por ndarja ishte e rëndë, një lum akuzash që ai derdhi atë ditë për ish bashkëshorten dhe gjithë pengu i një babait ishin 2 fëmijët e mitur. Sot pas 2 viteve kërkon të jetë këtu në live me Odetën. Çfarë ka ndodhur në këto 2 vite nuk di, do të jetë vet Prengu që do na i rrëfej, por për gjithë ata që nuk e kanë parë atë video të vjetër përpara 2 viteve, dua ta sjell Preng Laloshën, çfarë është shprehur ai së bashku me nënën e tij të moshuar dhe rikthehemi. I ka ra anonim nusës time telefoni me anonim privat. Jo, nuk ju përgjigj nusja, ma dha mu telefonin, na tha përgjigju ti. Ishte një gru, e njofta më zanë. Dhe këtu më fshat tim është. Ajo me tha mu, tha nuk kam punë, tha me ty, tha. Me nxjerr, tha mu, tha të tane, tha që po merr burrin, tha. Po merr, tha burrin, tha mu, tha që unë, tha kam kap gjithë shka, tha, kam kap mesazhet, tha telefonit, tha, të burrit tim, tha. Edhe ma ka mbyll telefonin, mi ka ra prap telefonin. A e bot, i kam thënë ish nusës, i kam thënë foli ti, i kam thënë. Sa është filanja, i kam thënë. Edhe i thash ne, tha. Ti thash, këtë bajnë, thash me filanin. Jo më thënë të mu. I kam shku në shtëpi, më kanë dalë vjehrria vet, vjehrri edhe vjehrra. I thash, kam marrë thash mu sqaru, thash me rend tane, thash. Çfarë hallit ka, thash, që i bën anonim, thash, numrit grus teme, thash. Ajo nuk doli për mu ashtu, mu ballafaqu me mu, fare, as mu pa fare me mu. Mas 2 ditë ka ardhur ajo me gjithë vajzë, nuk e shtëpia, edhe me gjithë vjehrr, edhe më kanë rraf gruan. Ishte fajet i kish komplet totalisht nuk gruaja ime. E rraha, nuk di të gënjej, e kam rrah, kam ba 4 muaj burg. Po zbulova prap, se prap folte me ta telefon. Mas 2 ditë ka ardhur prap, se a çu prap kjo imja i ka marrë në telefon burrin në orën 12 natës. Prap për herë dytë ka ardhur e ka rrah mu në derë shtëpisë. Momentin do me thënë që nana ime, nesh do me thënë mes koridorit në të shtëpisë, ai këtha nana tha më ka ul kapele. Për mos ta njohë. Po nana ime nuk ka fol. Se nanën time shpesh herë ka dësh me ngrit dorë nanën time. Tu shumë më dal jashtë. Ke bo jam. Që ka men? Po. E shko po shoh, has më këtë burrin jam. Ta sa kam jashtë. Kjo është shumë e rëndë. Fëmija ke doja, po. Kam qenë të më mshet, të zi vërteti. Kur e ka pas se s'bën hiq, kam met me kallzo. Jo, pasi kam kallzo djalit, unë kam 9 fëmijë. Vujtë që kam vujtë me ta. Ka qesh në më rreth. Kur erdha unë nga Greqia, unë nuk di me të me gënjy, nuk kam dosh me pa me sy, do me thënë që ta gjijam shtëpiun atë lloj njeri. Mish në vrit, do me thënë nuk doja ta shifsha me sy. O njeri thash, ti ke fotografi, thash që të kanë filmu të tjerë, thash. I kam dhënë lek vllajt vet, borxhin, tha mu, tha, do më napi shtacion të tha motrën, tha me veti, ore merre maje për gjithmonë, tha. Ky live ka qenë përpara 2 viteve. Kështu është shprehur Preng Laloshi së bashku me nënën e tij për ngjarjen që kishte ndodhur në familje dhe ish bashortja ishte larguar. Por çfarë ka ndodhur sot? Unë e hap dritaren dhe e ftoj të riun nga Puka për ta dëgjuar historinë, vazhdimin e historisë, por dhe denoncimin që ai do bëj sot. Preng, përshëndetje. Përshëndetje tryt zotin. Më ke telefonuar sot shumë herë, derisa unë gjeta mundësinë që të merja dhe të ishim bashkë. E di. Te kam telefonuar, a vërtet. Edhe të kam shkrujt e m'ke shkrujt. E vërtet, kemi shkëmbyer dhe mesazhe. Po çfarë ka ndodhur, Preng? Ne kemi folur ban dy vite, gati. Po, përpara dy viteve kemi qenë bashkë në live dhe ti më ke treguar historinë e ish-gruas. Po. Tani mu fmit unë jem përgjyqe. Akoma. Se Fmit nuk më lën ajo fare që të flasin me mua. Kam as një djalë e vogël, edhe kam thënë edhe në gjykatë, që nuk i ka kërku gjykata, nuk më sjell edhe më ka thënë djali i vogël, tha mu tha mbrasin drejt e mi, tha po të folëm ty, tha bab, që i kam taku në Lezhë. Kur i ke takuar për herë të fundit fëmijët? Për herë të fundit e djalin e vogël e kam taku për tre muajsh. Por, ti më tregove që ajo nuk t'i lë fëmijët, si e takove djalin e vogël? Djalin e vogël e kam taku thjesht rastësisht në rrugë. Por djalin tjetër? Se ju keni dy fëmijë, me sa kujtoj unë. Djalin e vogël kam taku, jo të madhin, të voglën. Po të madhin e keni takuar? Jo, jo, i kam shkruajtur për ditëlindje vjet, domethënë që tani unë kam ra në Tiranë, unë rri në shtëpi në Tiranë, nuk rri atje më në fshat. E qartë, por nënën e keni? Nënën e kam unë. Edhe e kam pas edhe në gjyq nënën time. Ndalemi pak dhe më trego Preng çfarë ka ndodhur nga momenti kur ti ke qenë live me Odetën. Pra, ju iu drejtuat gjykatës për të bërë divorcin. Po. Çfarë ka ndodhur? Jam drejtu. Mund të ma tregosh divorcin? Po, jam drejtu gjykatës për divorc. Edhe ajo nuk ka marrë pjesë. As në seancat për divorc, as domethënë që më ka akuzu mu për dhunë, që po ta kisha dhunu do isha mrena në burg. Më kupton? E qartë, ajo është pajisur me urdhër mbrojtje për denoncimin që ka bërë ndaj teje për dhunë? Nuk e di. Nuk keni informacion, por ndaj jush nuk u mor ndonjëherë ndonjë masë nga policia. Absolutisht, absolutisht. Para një muaj e gjys, se ka taman muaj e gjys, mu më ka nxjerr një ish pjesëtar të vetin, domethënë që punon me policinë edhe ka del më ka godit edhe e kam ba denoncimin edhe në Shkodër. Si të ka goditur? Një familjar i ish-gruas të ka goditur? Fistar, fis, si me thënë që kena... E qartë, në fis, në, në, në gjak, në po. familje, në... Po, po, më ka goditur se unë dola. Preng, Edhe... për çfarë të ka goditur? goditur? Për çfarë të ka goditur? Me ka goditur. Mm, për me një ish-grun. Po ju patët ndonjë kontakt me njëri-tjetrin, keni folur se si të vijë papritur një njeri dhe të godasi të gjuaj? Jo, nuk kisha asnjë lloj konflikti me ta, unë ne takum n'mëngjes, domethënë, në orën 8 mëngjesit, që unë dola nga Tirana, domethënë që merrja materialet te shtëpia sipër. Po. Isha me dajën tim e thirrëm na për kafe. Aty në qendër. Edhe ai domethënë nuk nuk pranoi që të vijë pi kafe me ne. Filloi shiu domethënë. Dola me çu dajën unë te shtëpia, se është daja im është një lagje me Ish nuse. Me ish burrë. Po. Edhe ka kthyem domethënë lamë dajën në shtëpi me shoferin domethënë dole më ka godit. Nuk po them fjalë të tjera, po çka s'më ka thënë. Të ka ofenduar me fjalë të pista dhe të ka goditur. Po. Alfred Ndaj. Por ky person të ka dhunuar, të ka goditur dhe të ka ofenduar Preng për shkak se kushërirën që ai ka ju e keni akuzuar për tradhti dhe e keni divorcuar? Domethënë ky ishte shkaku? Jo, nuk e di, nuk e di. Nuk e di, atë e din ai. Nuk ka lidhje me punë, thjesht janë një fis, domethënë si me pas marrë të dasëm, a më kupton? Por tani o Preng të lutem, vetëm një njeri me probleme të shëndetit mendor mund të dali në rrugë të godasi dhe e kupton që nuk është i vetëdijshëm. Por një njeri normal të vijë të të godasi do të thotë ka diçka që atë mllef do ta nxjerri me dhunë. Jo, atë e din ai, sa atë e din ai. Mos ka harë në lek në gja, vetëm më del mu të parë. Që është hera tre që po më del mu të parë, ama s'i kena fol bashkë. Si, të ka dalë tre herë dhe të ka kërcënuar? Po, ata hera tre. Por nuk e mund. Ka shfrytëzu rast, ka, ka shfrytëzu rast ai me mu. Si polic. Ah, i përket uniformave blu. Bravo. Ju e keni denoncuar në polici të gjithë këtë ngjarje që po më tregon? Kam lënë 230.000 lekë taksia. Nga Kamza deri në Pukë. Kam shku në Pukë, s'më ka pranu komisariati i Pukës. Më kanë thënë ik në Tiranë, kam ardh në Tiranë atë ditë nga Puka jam kthy. Kam ardh në Tiranë, Tirana më ka lidh me Shkodrën edhe kam ba denoncimin. Edhe sot asaj dite nuk marrin masa për ta. Edhe më nxjerr mu më shtyn tjerët me anë telefonit, ku do hamë drekë, ku do pimë kafe, ku këtej këtu anena për me e fal. I kam thënë jo, nuk e fali unë atë njeri. I dashur Preng, nëpërmjet familjes së tij, apo familja jote, ka arritur të diskutojë me këtë person, me këtë polic, domethënë, pse ai ty tre herë ka të ka dalë, të ka kërcënuar dhe të ka dhunuar? Kush është arsyeja? Për çfarë e bën? Herën e parë më ka nxjerrë njerëzit mu në qendër të Tiranës, masi kena fol bashkë, live. Po, pasi ke qenë live me mua, po? Kam ba denoncimin te numri te komisariati numër 3, s'kanë marrë masa. Herën e dytë më ka dalë ka pas vëllain e ish grus në makinë më ka thënë kam qenë në fshat masi kam para në Tiranë edhe më ka thënë hajde pim kafe filan vend edhe i kam thënë jo. Hera e tretë ka qenë kjo bashkë që më doli para 5 javësh, 6 javësh, një diçka e tillë. Ti ndihesh i kërcënuar nga ky person? Po ndjehem i kërcënuar. Ndjehem shumë. Nga që më shtyjnë domethënë edhe djali e vet ma ka nxjerrë në telefon. Dhe çfarë të ka thënë i biri? I biri thotë po jo thotë ka faj baba im e kne për te nëse ti nuk e fal do bëjmë një tjetrën. Po hajde mër zotni, këtu më ke. Jo po kjo është e patolerueshme. Pra po tash si ta toleroj pra? Unë për një të kam thirrë në telefon. Jo, bëre shumë mirë që e ke denoncuar në polici, nëse ti ndihesh i kërcënuar dhe ky person është hera e tretë që të dhunon, është e patolerueshme. Po ndjehem, më ndjehem, ndjehem i kërcënuar, se nuk është halli se jo, se po falem. Por unë kam marrë edhe policinë e Shkodrës, prapë se prapë në telefon edhe i kam thënë. Në rast se ju nuk merrni masat, unë do sjell gazetarë. Për kokë time. Se unë kam folë edhe me vëllezërit e mi. Se unë vetë pesë vëllat e kam treguar. Po. Me kanë thënë, nëse ti je fajtor, fale. Në rast se ti s'je fajtor, mos m'ja fal sekondin. Por kur, sekondin mos... kur ky person të ka marrë në telefon edhe i biri të ka kërkuar falje, nuk e ke pyetur për çfarë e ke bërë këtë gjë me mua? Pse erdhe më dhunove kur s'të kam bërë asgjë? Nuk pranon ai thot. Ai të thash, ça s'më ka thënë Odeta se nuk kem fjalë me t'i thënë ty që të kam vetë motrës, ça s'më ka thënë. Llogarite nanën time, do me thënë aty ku a di, 30 metra kanë shpinë, me dajnë tim. Dhe të mendo, dhe të mendosh që nëna juaj është në moshë të madhe dhe ajo ka qenë në live me mua dhe ka folur. At... Nana ime, nana ime ka qenë në Shkodër, se ma patën kërku te gjykata, edhe ish gruaja ka qenë në kat parin e në kat dytë. E nanën time kam zënë nga spitali e çu atje. Edhe s'ka pranu ish gruaja për me dalë përballë. Ndalemi pak, e kuptoj ky polic që të ka kërcënuar, tre herë të ka dhunuar, që ka lidhje me ish gruan tënde, ndihesh i kërcënuar, bëre mirë që e ke denoncuar në polici, bën mirë që e denoncon dhe tani këtu. Preng, unë dua të flas pak për divorcin, sepse dhe pjesa e fëmijëve është diçka që ty të lëndon, pa dyshim. Po, Një baba që shumë, shumë lëndon, shumë. nuk ka kontakte me fëmijët është e dhimbshme. Ajo nuk u paraqit asnjëherë në gjykatë, por gjykata ta ka dhënë divorcin, jeni divorcuar ligjërisht? Jo, akoma jo. Po më sjellin lart poshtë. Jeni... Edhe avokatin që e kam pagu, edhe avokatin tim që e kam pagu, herë vjen në gjyq, herë s'vjen. Sa kohë keni që keni nisur procesin gjyqësor për divorcin? Po divorcin e ka e, ka një 5 muaj. 5 muaj. I dashur Preng. E kam pagu unë divorcin. I je drejtuar ti gjykatës, e qartë. Po. Kur u ngri, kur u drejtova në gjykatës, ato më thirrën mu gati tu u plotësu i vit e gjysë. Moni e ka ngrit ajo, divorcin. A i është drejtuar dhe ajo gjykatës tani? Po, po, ja drejtu edhe ajo. Po. Gjykatës. Edhe akoma, akoma s'ki maru punë. E qartë, por duke ditur që keni vetëm 5 muaj që jeni drejtuar gjykatës për të bërë zgjidhjen e martesës, pra të divorcoheni si ju që keni shkuar i pari në gjykatë, por dhe ish partnerja juaj, Do një kohë, nga eksperienca, flas nga rastet të cilat kam trajtuar, shkon deri në 9 muaj, një vit të ndodhi procesi i divorcit. Okej, në rregull, jam me ty. Po tash unë ç'borxh i kam unë asaj, do me thënë që më nxjerr mu njerëz përpara, ose vëllezërve të asaj. Por pse, ju vazhdoni akoma të keni konflikte me kërcënime pas ndarjes? Po normal, se ajo m'i ka nxjerr, kush më nxori mu? Alfred Ndrejn, policin. Mi do rri unë me frikë ke shpia. Unë kam lënë shpinë, do me thënë mos mas në fshatarin tim, do me thënë që është kap flagrancë, se e ka zënë ana ime. Personi që ti e kape gruan mat në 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 shtrat në shtëpinë tënde është person i da, ish i dashuri i saj të kërcënon ty sot? Nuk më kërcënon, po e shtyn ish gruaja ime bashkë me këta këtë policin që e kanë shtyn me më dalë mu para. Ndaj dhe ti je larguar nga Puka dhe ke ardhur në Tiranë. Po, po. Nga kam një vit e sa. Kam ba vitin në gusht, do me thënë që jam shkput nga Puka. Pra një të shkujta mram, jam shkput nga Puka që kam ik mos, mos me e pa fare atë lloj personit. Po kjo është fakt e paimagjinueshme që një çift ndahet për shkak të tradhtisë. Ajo gaboi, ka jetën e saj, ti ke jetën tënde dhe ju keni dy vite të ndarë dhe vazhdon ende ky konflikt. Po vazhdon prap. Për për kokë time, për për jetën time, domethënë i kam thënë edhe vetë gjyqtarit, o zotni, unë me pa dhunu pse s'më fut mrena, mër, më fute mrena në burg. Pse më le të lirë? Unë dokumenta jam i pafajshëm. Pse s'më fut mrena apo t'ju sjell unë mediat ju i kam thënë? Aty. Para tre muajve më the që takova djalin e vogël dhe ai të ka komunikuar që nuk të takoj dot se nuk më lënë dajat. Nuk me lanë, tha më vrasin dajat, tha na kanë thënë dajat se po i fol babit, ju vrasin. E po kjo është e tmerrshme, ë? Të pengohet fëmija të takojë babain, kjo është e tmerrshme. Pse s'i ke kërkuar gjykatës të drejtat e takimit me fëmijën sa të ndodhi divorci? Divorci mund të zgjasi 5 muaj, 8 muaj, një vit, kjo s'do të thotë që një baba të rrijë një vit pa takuar fëmijët. Ban dy vite. Ban dy vite me datën 4 mars. Që kur ajo ka ikur nga shtëpia. Po. Ban dy vite. Djalin e madh nuk e ke takuar asnjëherë në këto dy vite? Absolutisht. Absolutisht s'e kam pa. Po të voglin si e takove rastisht? Tek shkolla? Rastisht e takova në trotuar. Ai tu kthy nga shkolla me një shok vetin, ishin, e unë alo o Neli, e thirra, futa dorën në xhep me i dhënë 20.000 lekë për qef. Ba tha nuk na lon dajt, tha me të fol, tha ika, tha. Nuk munde dot as ta përqafoje? Absolutisht. Preng të ka marrë malli. Po normal, s'më ka marrë malli, ato janë fëmija mi. Mua më vjen keq, sinqerisht. Për ty, që ke dy vite që nuk i takon dot fëmijët dhe ish gruaja t'i pengon. Por nuk e marr dot guximin të flasësh me ish gruan për t'i kërkuar të drejtën si një baba që të jesh pranë fëmijëve dhe t'ju dhurosh dashuri. Nuk mund të flas, unë unë nuk mundem do me thënë që të flas unë me atë lloj njeri. Kam komunikim do me thënë, e kur s'më lën me fëmijët për me fol si do të flas unë me ta? Me ish kunetrit, vëllezërit e, e nuses. Po vëllezërit me ata po i bëjnë këtë punë, po kush po i bën? Si më nxjerrin mu njerëz të para. E në fakt, ajo që unë të këshilloj është që t'i drejtohesh patjetër gjykatës, ti je drejtuar gjykatës dhe jeni në proces divorci, por duhet të kërkosh avokatit tënd që të kesh të drejtat e takimit, sepse asnjë nënë nuk ka të drejtë në botë, në këtë botë të ndalojë fëmijët të takojnë babain. Ju e keni zënë një avokat, Preng. E kam zënë avokatin, po është avokati është herë më vjen, herë nuk më vjen. Unë të hanën që të vjen kam me gjyqin. Në në çfarë faze, në çfarë faze jeni në në gjykatë? Në çfarë seance gjyqësore jeni? Jam te salla numër 3, Jo, jo. te penalja. I, penalja, po ç'do ti te penalja për divorcin? A, jo, jo, te, e kam të hanën, do me thënë demek për dhunë familje, tjetrën e kam ditë më mërkurë, te salla numër 1. Pra, Domethënë. ti qënke në dy procese. Bravo. Procesi i parë divorci dhe procesi i dytë ti qënke i akuzuar për dhunë. Po, se më ka akuzuar ajo. Por, sipas asaj, kur e ke dhunuar ti, gjatë saj kohe që keni qenë të ndarë? Jo, mër jo, në gjatë asaj kohe pa më ndarë. Por pse tani pas dy viteve është kujtuar ajo të shkojë në gjykatë dhe të denoncojë ty për dhunë? Po, Por çfarë ju ka thënë avokati për këtë këtë pjesë? Sepse kjo është është një pjesë shumë e rëndësishme. Nëse faktohet Prenk që ti e ke dhunuar, rrezikon edhe burg për këtë gjë. Po me pa dhunu dhe isha mrenën, se në dokumenta jemi pafajshëm. Jo, jo, po ti nuk ke dokumenta, nuk ka lidhje dokumenta. Ti je akoma në një proces gjyqësor, Prenk, duhet ta kuptosh qartë. Nuk e di nëse avokati ta ka shpjeguar. Ajo të ka denoncuar për dhunë dhe ti je në një proces gjyqësor dhe gjykata në fund do vendosi, do marri një vendim. O do të dënoj ty si fajtor, ose do të shpalli ty të pafajshëm. Nuk ka rrugë tjetër. O do dënohesh, o do dalësh i pafajshëm. Prandaj po të pyes. Avokat, avokati me ka thënë që unë në dokumenta do me thënë që si më patën thot, më pat, te kam thënë se më kanë marrë 24 orë? Nuk e kujtoj këtë detaj. Po, kena folë atë rast live bash. Mund të ma tregosh, se nuk nuk e mbaj mend. Me kanë pa marrë mu 24 orë, mrena, në datën 4 mars, ban 2 vite. Përpara se nusja të ikte nga shtëpia. Fiks. Edhe unë kam dalë, do me thënë, gjithë shkaj pa fajshëm dokumenta. Të lanë Edhe të avokati më ka Edhe avokati më ka thënë që ti në dokumenta zotëri je i pafajshëm. Mu më sjellin lart poshtë, lart poshtë, lart poshtë. Nga Tirana që jam dalë në Shkodër. I dashur Prenk, por këtë denoncimin e dytë, kur e ka bërë ajo për dhunë në familje? E ka bërë e ka bërë e ka bërë që e ban viti, do me thënë a ban viti mbush. Pra, kishte një vit që ishte larguar nga shtëpia jote dhe ajo të ka denoncuar për dhunë. Po, po ka qenë ngush. Gushtin e vitit që lam pas. Pas. Dhe nga gushti i 2024 dhe deri më sot je në këtë proces gjyqësor, akuzën që ka ngritur ajo për dhunë në familje. Për dhunë në familje. Unë uroj që ti ti të dalësh i pafajshëm, uroj që ti mos ta kesh prekur me dorë, mos ta kesh dhunuar nënën e fëmijëve. Po jo mërë se po ta kisha prek thash edhe herë. Unë sikur ta kisha prekit me dorë atë, do me thënë unë do isha mren, ose do kisha dal, do kisha përfunu edhe burgun, do kisha dal, a më kupton? Se unë kur e kam zërë nënën time nga spitali, e kam çu atje në gjykat, edhe kam kërku edhe ata mu përballë me nënën time, se ti ke fol me nënën time, ke fol live. E vërtet, dhe më kujtohen ato momente çfarë ka treguar nëna jote. Nuk e di a të kujtohen ajo. Jo, më kujtohen por... shumë mirë. Një zonjë në moshë me atë shamin në kokë. Edhe ajo ka qenë në kat parë në gjykatë në Shkodër, unë me nënën time kam qenë në kat dy. Se kisha dy gjyqe, edhe për dhunë edhe për divorc. Nëna ka ardhur si një dëshmitare për të dëshmuar çfarë ka ndodhur mes teje dhe ish gruas. Po. Ish gruaja, ish gruaja nuk u përball. Nuk pranoi mu përball. Ishte me vllajën e vet. E qartë, e kuptoj. E kuptoj, por ajo që është më e rëndësishme për ty janë fëmijët dhe patjetër Fëmijët pra. Prenk, në momentin që do ndodhi divorci, gjykata do marrë një vendim. Padyshim që fëmijët kujdestarinë mund ta marrë nëna dhe përqindja më e madhe ekziston që kujdestarinë e dy, dy fëmijëve të mitur ta ketë nëna, por padyshim që gjykata do t'i japi ty të drejtat si baba, t'i takosh fëmijët një herë në javë, t'i ta, t'i marrësh me pushime fëmijët në shtëpinë tënde dhe të pagosh detyrimin ushqimor. Dhe në momentin që gjykata vendos pikërisht që ti ke të drejta si baba për të takuar fëmijët në data të caktuara, ajo nuk mund t'i mbajë dot më, sepse ka një zyrë përmbarimore që ti i drejtohesh dhe ajo në nuk ka ku të shkojë dhe t'i fshej fëmijët, sepse nuk i ka pronë private. Ajo gjithnjë ta ka akuzuar për dhunë dhe për ka mohuar gjithë akuzat për tradhti. Pse nuk e pse se nxore live? Prenk, në momentin që një grua nuk kërkon të dali live, unë e respektoj vendimin e saj. Pse ti doje që ajo të ishte live përballë teje? Po, ti ishte live përballë meje. E kam ditë, shumë mirë e kam ditë, do me thënë që ajo, kur kam pa unë veten time, do me thënë që kena fol bashkë live, e kam ditë që ajo ka refuzu. Ajo e kishte parë shumë mirë emisionin që ne kemi bërë përpara dy viteve, e kishte dëgjuar me vëmendje. Po më i po mi ka ra vllai asaj, prija shetit mi ka ra telefonin të ke ba thaj asaj. Ke hedh thaj denoncim, tha mu, i gazetare. Po. I thash, po. Edhe ajo po mi bën prapë se këto filma, që e po më nxjerr mu njerëz para. Jo, po kjo është e rëndë. Dhe ke bërë shumë mirë që e ke denoncuar dhe duke ditur që ti jetonke në Tiranë, një nga këto ditë mund të vish edhe në ambientet ku unë punoj dhe të flasim të dy së bashku. Në më thuj vendin që di që ne. Patjetër, do ta dërgoj unë lokacionin e zyrës time në privat, që ti po. të vish dhe të flasim nga afër pa dyshim për të ndihmuar, sepse nuk do presësh procesi gjyqësor divorcin që të takosh fëmijët e tu. Sa më shumë të rriten ata fëmijë, pa dashurinë e babait është e dëmshme dhe mua më vjen keq. Që ai takimi i vetëm që ke patur me djalin ka qenë vetëm 30 sekonda dhe djali s'ke mundur dot as ta përqafosh. Është shumë e vërtetë, thash. Ke një mesazh që do t'i përcjellësh ish-nuses? Vetëm për fëmijët, mor se për ata nuk më intereson, vetëm pse nuk më le fëmijët mu. Pse më hedh mu të tjerët në qafë, pse m'i nxjerr mu të tjerët para. Ta do i them unë asaj. Është Se unë s'i kam gja borxh. Nuk i kam asnjë lloj gja borxhit. I ka pri vetë asaj rrugët. S'e kam nxjerrë në rrugë keqe. Është hakmarrje e shëmtuar nëse ajo procedon kështu. Sinqerisht. Ka nxjerr vet, ka fut veten e vet n'atë rrugë, i paft harin, unë nuk e, nuk, mu vetëm fëmin, pse mi, pse mi pengon mu fëmin që më të flasin. Pse më nxjerr mu të tjerë para, ta di. Po nëna juaj, i, fëmijët besoj dhe ajo s'i ka takuar. Po kuj, nëna ime s'i ka pa fare mu, që atë ditë që janë, kanë dalë prej shtëpie. I kërkon breng? Po, i kërkon, si s'i kërkon? Fëmijët. I kërkon e qan. Bile, i tham unë mos qaj, i tham se janë gjallë. S'kam vdekë. Është e dhimbshme në fakt. E pra, po, po tash unë nuk di ç'a të bëj. Gjykata s'po më zgjidh punë. Tjetri jo, tjetri jo. A më kupton? Unë për ne të jam drejtu ty. Ndoshta ti një djalë i ri dhe në gjaknxehtësi mund të bësh konflikt me me ish nusen apo me ish kunatin, e kuptoj. Jo, jo, nuk e nuk bëj konflikt. Jo, jo, nuk ta them se e bën, por një djalë i ri gjaknxehtë mund të thojë një fjalë më shumë dhe mund të gabojë. Ë, nëna juaj nuk e ka marrë guximin të shkojë të trokasi tek ish krushi dhe të kërkojë fëmijët për t'i takuar? Nëna ime s'ka takat më, ti e ke pa vetë në telefon. Ti e ke pa vetë në telefon, nënën time kam nxjerrë nga spitali, do me thënë se është me tension i smur. Sa vjeç vajti nëna? Për 76. E qartë dhe. Nëna ime ka, nëna, nëna ime ka rrit 10 fëmijë. Nënë prej Zotit i gjallë një ka vdek. E ja, Po mi bin atë të, se nuk kam ky shpia, po mi bin djali i vllait atij që rri me qira, po mi bin telefon për zotin, se ka shku nana aty për se s'di nana të përdorë telefon, për kokë time. Por nënën ti e ke lënë vetëm? Po jo isha në punë. Jo, në Tiranë është edhe nana me mu, po unë jam tani për momentin jam te njeri imi, te djali i nanës. E ke marrë, e ke marrë nënën me vete, jeton me ty në Tiranë. Nënën time s'e la unë në për të vdes. Bravo. Kur vdes unë, më ne kam vëllezër të tjerë. Jo, je i ri ta mendosh këtë fjalë, por më vjen mirë që e ke marrë nënën dhe jetoni të dy së bashku dhe mos u dorëzo. Lufto për të drejtat e fëmijëve të tu. Askush nuk mund të pengojë. Po fëmijët ty pse i pengon? Pse nuk pranon e që dale live sikur dalon? Nuk e shaj se ofendoj, as më intereson puna e saj, thash edhe një herë. Ajo ka Nuk du ta jetën e di se, saj. se kush është. E qartë, e qartë, ajo ka jetën e saj, çfarë ndodhi mes jush është e shkuara, ajo ka mbaruar si kapitull. Por sot ajo që u lidh të dyve janë dy fëmijët. Po, s'mirë pse të më nale mu. Ose pse shyn tjerë, do me thënë, tu mi nxjerrë mu para. Hakmarrja është e rëndë. Një ish grua të hakmerret me ish burrin në formën më të shëmtuar të pengojë fëmijët, është e rëndë. Se këto më banë përshtypje, do me thënë që s'ka pranu, do me thënë me fol me ty, do me thënë live. Ju, ndarja juaj ka qenë goxha e rëndë, ndaj dhe ajo sot hakmerret, mendoj unë, si një gazetare dhe edhe si një grua. Ndarja juaj ka qenë e Po si do Po si do hakmerret me mu, do me thënë që unë nuk e kam fut më tru. E qartë, por akuza për tradhti kanë qenë të rënda. Ajo është larguar nga shtëpia duke akuzuar si ju dhe nëna që kishte një tjetër person dhe padyshim që kjo ndarje ka qenë goxha e e e rëndë me konflikte me polici. Prandaj po them që ajo për shkak të kësaj ndarje në formën më të keqe të mundshme Ndoshta sot hakmerret dhe pengon fëmijët. Mirë, atëherë Preng, unë të falenderoj, do mbetemi bashkë në kontakt dhe të pres. Unë i kom tregu familjes, po familja jem thojnë ai është i mirë, i mirë. Ata tu më thonë e ki djalin me tjetër burrë, se vllai jonë ka qenë i smurt në atë anë këtë anë. Po ndërkohë, mu m'i ka dhënë vëllau 17.000 euro e kom ble një makinë, prej asaj kohe ata më thirrin prostitutë, s'di për çfarë arsye dujnë mu më vra. Në fakt do hap dritaren për një 46 vjeçare, një shqiptare nga Kosova me emrin Fitore Rexhaj, e cila do të tregojë martesën e saj të vështirë në shtetin gjerman, por dhe konfliktet me njerëzit e ish-burrit në Kosovë. Një histori e trishtë e kësaj nëne, e cila u divorcua për shkak të konflikteve, por babai e dëboi nga shtëpia dhe Momenti që nëna e saj ndërroi jetë, ajo nuk mundi dot t'i shkonte në varrim. Do të dëgjojmë këtë histori vërtet të trishtë të zonjës Fitore Rexhaj, pasi ditën e sotme ajo kërkon këtu në Live me Odetën të përcjellë mesazh ish njerëzve të burrit të saj, por dhe babait të fëmijëve zotit Enver Bajrami. Kështu që hap dritaren dhe e ftoj menjëherë zonjën Fitore. Fitore, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni, a jeni mirë? Mirë, më ke kontaktuar përpara disa ditëve. Po. Je nga Kosova, shqiptare e Kosovës? Jam nga Kosova, komuna e Vushtrrisë, edhe të kom kontaktu se kam pas probleme me familjen e burrit. Oh. I kam tre fëmijë, ata më thojnë se i ki fëm, fëmijën me tjetër burrë. Ja kom dërgu fëmijë tri herë në 2018 në Kosovë. Ka ardhë daja i tyne vjena marrë vesh, jom shku edhe në policinë aty në Vushtrri, po si duket ata policia e Vushtrrisë i kanë hiq ato të dhënat, s'po di a me pare a me të njofshëm a s'di, edhe daja i tyne ma ka më ka tregu më ka thonë shko te baba me fëmijë, martesën ta bine, e din qysh e bin n'Kosovë si këtu njëherë, Po, se këta janë fajtorë, Edhe ata tashti organizojnë, më thojnë nëse na lajmëron polici, nëse kështu na kena me të vra, kena me të pre, kena me të shti n'thes. Po te baba jem ndërkohë shkojnë atje, hanë pula e bojnë, kështu që m'i gjujnë dy familjet në kry. E dashur Fitore, ti aktualisht je te shtëpia e burrit apo tek shtëpia e babait tënd? Jo, unë jam në Gjermani, jetoj veç me fëmijë këtu, me tre fëmijë. A, aktualisht je në Gjermani. Po. Por burri ku është burri juaj? Edhe ai në Gjermani, po ai jeton ndamas. Por burri nuk i pranon fëmijët, domethënë çfarë ka ndodhur, se këtë s'po kuptoj. Kush të akuzon ty për Jo, fëmijët? fëmijët i pranon, po familja e burrit, po tani unë e kam hangër maltretime, rreha. Ata qit Facebook a fals, shajnë familjarët e mi, këta mendon se unë po i shaj. Bo kështu në aton kiton, derisa shkova te avokati mu divorcu. Por Edhe tani ata ma folën martesën, kena me të dhanë lekët se të kena lëndu. Nga ajo ditë s'mi kanë dhanë edhe fëmijëve s'jau kena bo testin. Babai e njeh atësinë e fëmijëve? Po ai s'm ka thanë kurrgjë, veç kur kam ba ata nëpër Facebook ai më ka godit, mu më ka rreh, u munu me thikë, mu më therr, ma ka kap melçinë këtu ma ka prish, Si të ka ma ka hi n'ftyrë, ma ka drodhu ftyrën. të ka dhunuar? Maltretim, veç s'di, unë i kom tregu familjes, po familja jem thojnë jo, ai është i mirë, i mirë. Edhe atëherë detyrova mu nda me jetu veç me fëmijë. E dashur Fitore, më lejon të të pyes? Po, patjetër. Ju aktualisht sa vjeç jeni e dashur? Unë jam 46, shtatori bëj 47. Edhe 100 vjeç u bëfsh. Babai i fëm, babai i fëmijëve si quhet? Enver Bajrami. Si je njohur me Enver Bajramin? Unë e kom ardhë te vëllau me vizë. Edhe tani kështu me me mësit, qysh i thojnë ana kosovarët. Po, me mblesëri, themi ne. Me mblesëri, po. Para sa vitesh je je njohur me Enverin? 2023-ën. Edhe djalin e kam 2024-ën, tani kum pauzu 8 vjet e gjysë, ata tu më thonë e ki djalin me tjetër burrë, se vllai jonë ka qenë i smurt në aton kitan. Kur e gjeta edhe këtu dy çupat, ata tani moja nisën edhe ma shumë mu maltretu. Atëherë ti je martuar në vitin 2023. 2023 e martu në Gjermani. Por 2023 ti ke bërë tre fëmijë me Enverin apo i ke nga martesa e parë? Jo, me me Enverin, tret i kam me të njëjtin babë, me të njëjtin burrë. I bëre vit pas viti? Njëherë djalin, tani kur më thanë ata si s'është djali yt, unë e pauzova, kështu sha mundoju, hajt se bëhet mirë, hajt se diskutojmë familjet. Këta veç diskutojshin, po shkurt shqip na hangë shumë stres, ata vazhdojshin jetën e vet. Kur e gjeta edhe dy çupa tani ata ja nisën edhe ma zi mu maltretu, mu thanë çmos. Fitore, të lutem, ti ke tre fëmijë. Po. Sa vjeç i ke fëmijët? Djali ka bo 21 në qershor, çika 14 edhe tjetra çikë 11. Por si i bëre me Enverin? Ti ti me Enverin 23 në vitin 2023 u njofe. Ti me Enverin aq ke dy vite. Jo, me Enverin jam njoftu në 2003-ën. A, në vitin 2003, po pra se më s'po më dilni llogarit. 2003-ën, 2003. S'po më dilni llogarit, thash nga 2023 si i bëri tre fëmijë Fitorja. Unë e kam dash nga ju se unë jam shku policinë e Kosovës miliona herë. Atëherë të Jam lutem. shku edhe te baba e Fitore. më tregu realitetin. Fitore. Askush s'më ka besu, kum dash nga ju se me sqaru qëto me policinë e Kosovës, ku me të nxonat, kush organizon më vra, pse më vra. Fitore, të lutem. Në 2003-shin ti more një vizë dhe u largove në Gjermani te vllai. Po, në erdha te vlla me vizë, se jam kanë smut me operu sinuset, kam ardhë në Gjermani. O, tani si je me shëndet, apo e ke kaluar? Po, i kum operu shumë shpesh, po mirë, mirë. Të uroj Për momentin shëndet. mirë. Ti në vitin 2003 u njohe me Enverin, i cili dhe ishte një shqiptar nga Kosova dhe jetonte po në Gjermani. Po, Në çfarë vendi të Gjermanisë keni jetuar? Enveri ka jetu në Koblenz, unë e kum jetu në Duisburg. Sa vjeç ke qenë kur e njofe Enverin? Kam qenë 24. Por Enveri sa vjeç? Enveri në atë kohë ka qenë, me thanë 32, 32 më po këtë 32. E qartë, si ka qenë martesa juaj, se ti ke jetuar në Gjermani apo në Kosovë me Enverin? Ë, Në Gjermani kum jetu, e kum martu Enverin, Enveri u kanë me 2 euro në xhep, që i thojnë ana kosovarët, ka pas borxhe nga Gjermanka, unë Kush Gjerman? personalisht s'kum punu, po kum Si marrë ndihmë nga borxhe? shteti dhe për Fitore. Si? Si borxhe nga Gjermanka, se kuptova. Se ky ka qenë me një gru gjerman për shkak të dokumentave. A, ka qenë i martuar me një shtetase gjermane për të përfituar letrat aty. Po. Për me fituar dokumentat, edhe ajo e ka fut në kredit edhe e ka hedh jashtë. Ka fëmijë nga martesa e parë Enveri? Jo, jo, unë s'di, s'kam, me sa e di jo. Mund të më tregosh pak për jetën që bëre me Enverin në Gjermani? Me Enverin kam jetu në Gjermani, e kam gjetë djalin në 2004-ën, kam lo borxhet e Enverit që ka pas kreditet për Gjermankës, për mos m'ja prish shteti gjerman dokumentat, se ka marrë vizën. Ju munu me aq mundësi sa kum pas, i kum dërgu edhe lek familjes të burrit, i kum dërgu, kanë shku në për pushime, në për Durrsa, në për kësi. Po ndërkohë, mu mi ka dhënë vëlla 17.000 euro kum ble një makinë, prej asaj kohe ata më thirrin prostitut, ki ki fëmin me këta, ki me këta, edhe pavarësisht se unë s'kum punu kurrë në Gjermani, se më kanë smut. Por kush të thërret kështu? Ata kunet, familja e burrit, njërën anë mu më thi, unë kanë thonë në atë kohë, dil prej shtëpisë se kena me të vra, kena me të vra edhe vëllam, tjetrën anë kanë shku te baba edhe te policia e Kosovës, kanë thonë jo na se ngucëm, jo kështu, jo ashtu, më kanë lënë gjithë mu fajtor. Por bashkëshorti jot Enveri si reagonte kur familja e tij nuk të donte si nuse? Enveri e mbronte familjen e vet, edhe Enveri e gënjej ke babën tem, se ke jo kjo po, po gënjen se ata s'janë të ba, deri ja po më zonë me video, se ata janë të i ba. Por pse nuk të donte vjerra dhe vjerri dhe njerëzit në Kosovë si nuse? Jo vjerra e vjerri ata kanë vdek s'i kom njoftu unë ata veç kunet ata. Po, kunetrit. Kur motra aty ka jetu në Gjermani ka thonë si kishe Enveri qenka i smut e unë i pasna fëmin me një burrë tjetër. Pavarësisht se Enveri s'u kon situata ashtu. Po pse, nga se vuan Enveri, çfarë problemesh ka Enveri? Për momentin kurgjo, po edhe në atë kohë ka pas diçka naj farë smundje si me dyshu se s'gjon fëmijë ose Kush ata familja e tina si kanë bo shpifje qështu. Por sa vite qëndrove me Enverin martesë? 15 vite qëndrova me Enverin, 2014, 2013 mbeta shtatzan, në çikën e e vogël, kur ata më kërcënojshin pse je met shtatzan, pse kështu kena me të vra, edhe në 2014 kur e linda çikën, unë e ndava me një ren, bana divorcin. Por, dua të më tregosh, në këto 15 vite martesë, si lindi konflikti në familje mes teje dhe Enverit? Përmes familjes tyre, mësoherë, se për shembull kur ju dërgojsha unë lekë, ata m'i marrshin lekët, kur i pyetsha, a i morët lekët, unë si nuse, do isha për respektit, a i morët lekët, si shkoi situata, ata jo i prostitut, jo kështu, jo në tonë, edhe unë normal tani tregojsha familjes teme, po kërkush s'besojke. Se ndërkohë ata miq shkojshin te baba ato u paraqitshin kishe jena na të mirë, a din? E dashur Fitore se po më habit kjo marrëdhënia juaj me njerëzit e burrit në Kosovë. Ti i ke takuar ata nga afër? Po more edhe kam qenë n'shpi tyne, kam qenë kështu si musafir veç shkurt. Se i kam pas punë të ligshta dhe unë kom bujt gjithë te familja e babës. Por si, si të kanë pritur kur ti ke shkuar në Kosovë në shpinë e tyre? Si të kanë pritur, me thashetheme, veç derisa t'i kanë marrë lekët edhe... Kush konkretisht nga njerëzit e burrit të akuzon? Xhafer Bajrami, Kunati, janë 4 a 5 ato si organizojnë ato edhe më vra edhe, s'di për çfarë arsye dujnë më vra. Por ti nuk ke mundur dot të flasësh me ta që Pse nuk të duan dhe pse sillen kaq keq me ty dhe mbi të gjitha dhe të kërcënojnë, që është akoma më e rëndë. S'ke mundur dot të flasësh me këta njerëz? Jo, unë kam shku në 2018-ën, ja kam sjell tri herë fëmijën nga Gjermania në Kosovë, ja bo testin e ADN-s, ju kom thonë urdhnoni që fëmija, po dyshoni, urdhnoni veç mos më maltretoni mu, është mjekësia ligjore dhe Por është një Ajo i din ma së miri. Është një budallik Fitore, që të marrësh fëmijët dhe t'ju bësh analiza ADN-je, se xhaxhai nuk beson që janë të vllait, ky është një budallik. Është tjetër kur ta kërkon burri. Nëse burri dyshon, këtu deri këtu ka kuptim. Të bësh ADN-n që t'ia vërtetosh burrit që fëmijët janë të tij. Por të bësh ADN-n për t'ia vërtetuar kunatit, nuk ka logjikë. Pse e ke bërë këtë veprim? Pse daja i burrit më ka ftu mu ka thonë këta po dyshojnë se ti i ki fëmin me tjetër burrë hajde sjelle fëmin dëshmoja dhe unë ashtu kum menu për a dhe se jem kone pasht e pastër kështu kum pas qef me dal e vërteta. Po është një çmenduri dhe është një budallik sinqerisht që ke bërë. Por babai Enveri si ka reaguar? Enveri na ka maltretu neve këtu, vërre, pregadit, no hajde shkojna, kur kena shku në Kosovë, ata kanë ik, kena shku edhe te policia në Vushtrri, ato edhe policia i kanë mshef ato krimet krejt. Por Enveri, babai i fëmijëve Enveri ka kërkuar që të bëhet analiza e ADN-së? Të ka akuzuar ty për tradhti? Jo, Enveri jo. Po kur babai i njeh fëmijët, ç'punë ke ti me fisin e babait? Pse ata ndërkohë e kum pas një vlla në Kosovë edhe kanë thonë nëse ti nuk i bjen fëmin ose nuk del pi shpije kena me ta vra vllaun. Edhe une tani u detyrova nga daja i tina mi çu mi sjell fëmin në Kosovë. Tri herë ja kum sjell 2018-ën, tri herë. Edhe mas mramti më kanë lanë qaty në rrugë, kanë thonë shko te baba, baba s'më pranojke n'shpi, ata s'më pranojshin edhe meta kështu. Por babai jot pse nuk të pranoi? Pse baba jem mendojke se unë po i bëj për veti për me marrë një burrë ma të mirë, ma të jeshëm, ma të ri, a që po di unë në atë kohë. Por sot i ke kontakte me familjarët e tu? Po, kam kontakt tani, po, 8 vite s'kom pas kontakt hiq, tani kam. 8 vite ti nuk ke patur kontakte me babain, me nënën dhe shkaku ishte Enveri dhe familjarët e tij. Shkaku ishte kjo dhe shkojsha në polici atje në Vushtrri. Ju tregojsha, po Por ti nuk munde dot t'ia sqaroje nënës tënde se çfarë të akuzonin ty ata? Po nana tash e ndjera ka ndru jetë, po në atë kohë, si në Kosovë, fjala e grus nuk, nuk ecë edhe shumë. Pa dhe ava tregoj ose. Dhe kjo është një fatkeqësi e dashur Fitore, sepse dhe në Shqipëri shumë gra dhe shumë nëna kështu trajtohen fatkeqësisht dhe në Kosovë dhe mbi të gjitha familja, prindërit, nëna dhe babai, motrat, vëllezërit, çfarë kanë, nuk i përkrahin dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Jo unë kom desh me të marrë ty në telefon edhe me kontaktu me policinë e Kosovës, kush janë ata njerëzit, kur unë me dëshirë ja kom sjell fëmijët, kush janë ata njerëzit si dojnë mu m'vra, mu m'pre, mu m'shti n'thes, kur djali jem shkaku i tyne shkon te psikologu për shembull, se tutet. Edhe pse i ka 21 vjet, thot mama unë po shkoj se nga problemet, nga stresi. E dashur Fitore, në momentin që ti shkove dhe çove fëmijët tek kunati, si reagoi ai? Mund të ma tregosh momentin në 2018-ën kur ke bërë shumë gabim, ë, që i ke marrë fëmijët për analiza DNA-je. Por kur ti shkove, si reaguan ata? I takuan fëmijët, çfarë çfarë të thanë? Na shkum një lokal, s'pari shkum një lokal në Vush, në Vushtrri, qytetin e Vushtrrisë, U taku me dajën e burrit, bisedum ato, unë, bashkëshorti edhe tre fëmijët, edhe ai ndërkohë tha vijnë ata tre kunet, tre vëllazëria e burrit, kena me bisedu, unë i thash ku i keni fëmijën, ja kum sjell bone testin, Ishte dhe çka duhet me ba? Ishte dhe Enveri aty? Po po edhe Enveri bashkë me neve. Por Enveri e dinte që ishte babai. Enveri tani shkun te policia, daja i tyre tha kjo nuk shkon kështu. Ë po të përgojin, po të fëlliqin, po të bajnë, po të zhytin, duhet me lajmëru rastin polici, unë e lajmërova rastin polici, po policia e Kosovës mund ka met hatër shumë pi policisë Kosovës se Ata në vend si me një krimin, ata e kanë çu një deklaratë kishoni, jum kanë 9 vjet e izolune, me trauma psiqike, a unë prej 2018-ës deri tani jum shkon nashta 30 herë jo veç 20 herë në Kosovë. Edhe me fëmijë edhe pa fëmijë edhe unë e rriti fëmijën vetë. Por kur u nise për në Kosovë dhe i the Enveri do bëj analizat ADN-së së fëmijëve, vetë babai si reagoi? Po edhe ky me neve ka ardhë bashkë, kena shku bashkë. Ishte dakord ai që ti të bëje analizën e ADN-së fëmijëve? Po, po ishte dakord se ke po të thojnë, bani analizat se nuk muna unë mu vra me vllazni. Po ç'punë ka vllai? E po si kosovarët mos si Po kjo është çmenduri tani në 2018 në atë kohë. Të kërkoj vllai më bëj analizat nuses së vllait të ADN-së fëmijëve se nuk besoj që janë fëmijët e tu, kjo është çmenduri, Fitore. Jo është me dhe po tregoj unë nga ata, ata kanë qenë Facebooka fals, kanë sha familjarët e mi në emën temin, kanë sha baxhanakun e vllaut në emën temin, kishe unë po du diçka prej tina. Krejt më kanë qitë poshtë, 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 kështu. Edhe ndërkohë kur i kam ba ato ato gjëra, unë e kom hangër rre maltretime nga familjarët e mi, po edhe nga Enveri. Se s'm kanë besu, kanë thonë se ti po i ban. Por, Edhe në 2018-ën, po. masi kena shku te policia, ka shku Enveri natën atje në fshat, Tha ishin tubu krejt një dhomë, një krejt familjarët edhe tu organizu me m'vra mu, tu organizu me qit Facebook atjerë, falsu, me në emën timin, mi, mi, mi sha gjinën, a qa po dirë mi ju thonë, edhe me shku te policia e Kosovës me ma shti emrin edhe te baba jem me thonë kjo po i bën. A po do, a po e kupton? Me sha mikun e vllavit tem, motrën tem, burrin e motrës, qështu familjarët edhe Me sha në fund veten edhe me shku te policia me më denoncu në polici. Edhe pse unë s'i kom bo ato kurrë. Fitore, me sa po kuptoj unë ti problemin e ke pasur me burrin, jo me njerëzit e burrit. Se një burrë që nuk do, nuk di t'i vendosi pikat mbi i, t'i tregoj vendin vllait dhe nuses së tij, për mua nuk quhet burrë. Po edhe familja jem kanë thënë, ky është kryesori se ky u dasht me ndërhy, ose mi le qit ata mos me fol, Ose kape grun mos e maltreto ço te baba i mu mu ka mu sjell te baba edhe s'ka pas nevojë as me ma hi n'ftyrë këtu as me ma hi n'shpinë as ku unë dy tre herë edhe policia e Gjermanisë më kanë marrë më kanë çu ftesë. Kam shku se në emën temin i kanë sha gjinin nëpër Gjermani nëpër Facebooka. Edhe unë kum shku te policia kum deklaru se këta i bajnë. Ja kum dëshmu me fakte, me video, me shkrime. Edhe atëherë policia më kanë lanë të lirë. E dashur Fitore, në momentin që ti solle fëmijët për të bërë analizat e ADN-së, ata ishin të rritur. Djali i ka pas të 2018 10 vjeç. Po. Ashtu më duket, edhe tani këto dy vajzat më më mbrapa. Më të vogla. Por djali që ishte 10 vjeç e kuptoi apo nuk kuptuan asgjë? Po, fëmija e kuptojnë edhe tani, edhe kanjëherë më kanë bo pyetje, se nana, po. na ke gjetë me tjetër kon, apo si që fëmija të pysin, po t'i dëgjojnë bisedat. Dhe si ke reaguar kur fëmijët kanë pyetur, se është e tmerrshme që fëmijët të dëgjojnë gjithë ato debate për atësinë e tyre dhe t'i drejtohen nënës na trego të vërtetën kush është babai. Kjo është shumë e rëndë, kur ti tregon që babai është Enveri. Unë i kum tregu fëmijëve dhe i kum thonë ky është baba ju, ato thashetheme që i kanë fol ata, pse unë jam pak fajtor, Se e kom martu këta me dy euro në xhep, me borxhe, ju kom dërgu aty në vlek të fëmijëve të operacioneve, se i kom lindur fëmijën me operacion, normal se kur t'ja dhash bukën dikujna po të shajke. Por, kur ti shkove në 2018 për të bërë analizën e ADN-së, ish kunati jot, i cili e kërkonte këtë gjë, erdhi, i takoi fëmijët, erdhi të takojë ty dhe Enverin? Po po erdhën në lokal ato erdhën tre kunetët erdhën edhe më thanë tona zezat ato prezencë dajës vet kur e vërtetoi ai daja i vet se këta po më thojnë mu tuli far fjalie ndytëse e kështu më tha mua Fitore merri fëmin ik te baba jyt edhe shko në polici paraqite rastin unë shkova në polici Ja çova me video, me dhunë që shumë kanë rreh me fotografi. Si dhunë, pse kush të dhunoi? Policia e Kosovës kurrë s'më thirri as gjykata as asnjë. Të dhunuan në lokal? Jo, ata jo veç me fjalë, ama Enveri po, Enveri edhe me dhunë fizike. Por kur themi me fjalë, kunati të ofendoi keq? Po, prostitutë, fëmin e ki me për një njeri si kish vdek një ushtar të UÇK-së. Pse edhe unë nuk e njoh atë se kam ardhë në Gjermani mot. Por pse, ata ty të akuzojnë që ti ke pasur marrëdhënie me një person tjetër? Ata më akuzojnë mua se ky gjëja se Enveri ka qenë i smut, e unë e kisha i kam fëmijën me një, një ushtar të UÇK-së si ka vdek, ai, ai i ngrati kish vdek se e kom pa në Youtube e në Google e kështu ma se kom kërku tani kush është ai. Pra, të akuzojnë që me një ushtar të UÇK-së, ti ke sjellë në jetë tre fëmijët dhe jo me Enverin. Po, sipas tyne unë i kom sjellë fëmijët me atë ushtarin. Po Enveri që e bëjnë të sëmurë, Enveri e di vetë, është i sëmurë apo jo? Jo, Enveri s'është i sëmurë, po veç ata kanë bërë shpifje. Po mirë, Enveri pse nuk reagon që unë nuk jam i sëmurë? Se s'e kuptoj fare Fitore këtë këtë historinë tënde. Enveri ka reagu, unë e kom dasht me ta jep ty edhe numrin e Enverit me me kontaktu me Enverin. Enveri ka reagu, po kot është se ata janë ba me shumicë, 70 anëtarë të familjes grup. Jo, mund të bëhet dhe gjithë fisi, edhe 100 dhe 200. Po kjo nuk ka lidhje. Unë kam përshtypjen që Enveri nuk do jetë njeri i zoti, ose do ketë ndonjë problem. Edhe unë tani këtu ju tregova vllaznive, thash po më thojnë dil nga shpia, kena me vra vllaun tënd, kena me bo kështu. Vllaznia normal, vllaznia e mi, unë tregun, tha shko te avokati, unë shkova te avokati këtu në Gjermani, avokati ja dha Enverit 3 deri në 5 javë afat me shku me diskutu me familje. Enveri nuk tha ok, unë vjen keq, po shkoj në Kosovë. Po Enveri e kapi thikën, ma nguli mu në bark. Au. Ma kapi milshin këtu te, a din ku i kena këtu brit këtu te barku. Edhe dej sa më dul mu shkum prej goje, u rrëzova, unë njerë shkova nalt me krye, me shpirt. Diku rashë më poshtë, edhe ka dalë këtu, Enveri e ka thirrë babën tem, Kosovë e ka thonë e rreja se nxana me një tjetër burrë. I ka mbrojt Enveri familjarët e vet. Tani të lutem, ai të ka gjuajtur me thikë? Po, me thikë edhe ma ka hi në melqi, ma mi ka shi duart këtu, ner briç atë ku e pata gjetë çikën e vogël me operacion. Dhe kur ka ndodhur kjo ngjarje që ai të ka gjuajtur, të ka goditur? Jo, ka ndodhur 2015-ën. Por pse nuk e ke denoncuar në polici? Se s'kum dash me denoncu në polici se i kum pas fëmin e vogël jom tut si po mi merr shteti gjerman. I kum rujt fëmin. Dhe ti ke duruar dhunën? E kum duru dhunën edhe kum nejt qështu e thirrne, e maltretune vetun me tre fëmi, familja ikën, ata i bonën ato sene ikën, unë po të lerë më isha shtetin gjerman mi marrë këtë fëmin, e hupsha fëmin, kështu që kum jetu me fëmi gjithë. Por nuk shkove në spital? U mjekove në shtëpi? Jo, shkova te një shoqe këtu edhe ajo më ndihmoi një shoqe e Maqedonisë. E lëshova banesën, shkova te ajo, derisa u largu Enveri prej këtuhit edhe derisa u ba pak ma qetësi. Dhe ti vazhdove prapë jetesën me Enverin dhe pse ai të goditi me thikë? Jo, Enveri tani ka banu një banesë vetën, unë Kum banu qitu ku jam me fëmijë edhe në 2018 tani jav kum sjell fëmijën, kum thonë që e dëshmia, po jav bi fëmijën masi po i kërkoni. E dashur Fitore, kjo ka qenë hera e parë që të ka dhunuar, të ka goditur, apo të ka dhunuar dhe herë të tjera? Jo, Enveri deri sa familja e vetes s'ka ndërhy, Enveri s'um ka dhunu, ase mu mu më ra, mu më godita me diçka, po dikur e qitën ata në depresion, si natë e ditë tu e thirrë tu i thonë kështu, gruja jote, fëmija tu, s'janë tut, janë tut. Por fëmijët sot që janë të rritur, si i kanë marrëdhëniet me babain dhe si reagojnë në këtë konflikt, kur shikojnë dhe nënën që vuan? Po fëmija Çka ka me ba t'shkreti, njani shkon te psikologu me diskutu, vajza mu ka rrëzu prej 15 metra në shkollë, ka ra poshtë, i ka pas nënë operacione, ja kanë prej kamen, ja kanë ngjitë kamen, që premten ka ardhë prej klinike. Tregova atë ditë si ta shkrujta jam në klinikë. Pra gjithë probleme që paskeni me fëmijët, Askush, për qata unë kum dash nga policia e Kosovës me ndërhy, me mi pru njerëzit para gjykate pse mu maltretuni me fëmi, kur unë për shembull i kum lind fëmin me operacione, me atë shpricin si e kam marrë me lind fëmi, ata lek ja kum dërgu familjes burrit që ju kam fukara, ata më thirrin prostitut, mi thirrin fëmin kopila dhe u më njollosin mu edhe imazhin tem edhe të fëmijëve të mi. Por fëmijët kanë kontakte me babain e tyre sot? Po, po, kanë kontakt, se unë nuk i ndali edhe, edhe pse ata kanë folë, unë debatoj me Enverin, ama fëmijëve nuk jam ndaloj ata. Por me xhaxhain, me njerëzit e babait në Kosovë, kanë kontakte fëmijët? Jo, me ata jo, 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 ata, ata s'i dojnë fëmijën, ata thojnë i kemi tjetërkënd. Por fëmijët si kanë reaguar? Çfarë të thonë në këtë në, në gjithë këtë histori që ka ndodhur? Se ata kanë qenë dhe prezent kur ai babai Enveri bashort ish bashorti juaj të ka plagosur. Si reagojnë fëmijët? Ë, kur më ka godit Enveri me thikë, çika e vogël u kanë këtu, i ka pas 13 muaj, veç ajo pak nis me ecë. Ë, djali ka qenë në shkollë edhe çika e madhe ka qenë atëherë në çerdhe, në kopsht. Po ndërkohë fëmija e kanë kuptu edhe dinë fëmija, kanë thonë të ka maltretu, s'ki ça me bo. Jo, ke çfarë të bësh, por gabimi jote e dashur Fitore që ti nuk e ke denoncuar në polici. Dhe si e ke duruar dhunën. Unë gabimin e kom ba, si kom denoncu në polici, Po edhe Enveri për shembull mu ka kërcnu gjithë, nëse më denoncon në polici, kom me ta vra vllaun, kom me t'i vra vllazin, kur takohet me vllazin e mi, ja vërri krahët, thotë jo, unë jam i mirë, jo kështu. Po nuk janë burra këta, për mua këta nuk janë burra që kërcënojnë gratë, i dhunojnë gratë dhe i mbajnë në presion gratë. Kështu që gabimi jot më i madh është që ti atë divorc që ke bërë sot, do ta kishe bërë që herët e dashur Fitore. Që në momentin që ai të ngriti dorën dhe të akuzoi për tradhti dhe të goditi, ti duhet ta ndaje atë burrë, nuk kishe pse e mbaje. Unë Ojda jum mërzit se çdo herë kur e kom martu këta, ky s'ka pas lek, s'ka pas pasuri, unë kur jum martu me këta kom flajt kështu sikur në tokë, a din një, si qysh i thonë gjermanët, një matrac të hollë. Edhe çdo ditë i kanë ardhë borxhet pej postave, pej bankave, pej gjermanëve. Unë jam munu me atë mundësinë teme, sa ku marr lek nga gjermanët për fëmijë, si e rriti fëmijën ose djalit. I ke larë borxhet. Qysh i japin këtu ka 250 euro, në atë kohë na i kanë dhënë ka 199. Unë me ato lekët jam munu me ia la Enverit borxhet për mos me ia prish dokumentat. Edhe pse s'kom pas vetë dokumenta, unë i kom bo përmes Enverit dokumentat. Po kum dash, po du me të thonë me një fjalë me kriju familjen e mirë, si mos mi pas borxhe as shtetit, as kojshisë, as mikut, as askuj. Sot je dy... Edhe në ato kushte kom nda paret, një anë kur kam pas familja e burrit mos edhe nevojë për ndihmë. Unë edhe vetë jem shku i kum çu, i kum ble rroba. Edhe vllaznia e mi kur kanë udhëtu me makina prej Düsseldorfit për në Kosovë, unë vetë jem dalë këtu ka 4-5 orë, ka 4-5 ditë, ja kum kam binu krejt familjarëve të burrit, ka dy parteshe, ja kum çu për dhurata, rroba kështu. Por ata... Po, baliave. Por ata as të kanë respektuar dhe mbi të gjitha të kanë ofenduar, dhe pse ti i ke respektuar, i ke ndihmuar. Jo, bile një herë jam shku një darsëm në Kosovë te ta, po ta ceku edhe këta, edhe që shkojnë me ndreq frizurat e këto, a din, Po, granimin, parukeri. femrat. Shkova te frizerka i pagujta për 7 gra, 225 euro, edhe erdhëm n'shpi, kur shkum te ajo familja në darsëm, që shi bojnë si në fshat. Po. Ata lujten kcejten ato krejt ato kunatet e mije, ato të familjes burrit. Edhe kur u kry darsma, më lanë mu vetën ato në darsëm, ato ikën atan, unë shkova nëpër fshat me ato dy mijat e me atë fofër, vetën te familja e burrit e burrit. Por, Edhe më lanë ato. të bëj një pyetje. Edhe pse unë jam me Enverin kum jetu 15 vite, kur familjarët as ja kum nënçmu me fjalë, as i kum shkru, as i kum thirrë kështu në telefon me diskutu me ta, e din? Ose për hajr bajrami, ose gëzuar viti ri edhe kaq. Kur kanë lypt lek, jum dali kum dërgu, kum kujtu si familje normale. Ti ke jetuar Po ata mas kishti ma kanë ba si ma kanë prish punën edhe me familjet. Familjen time, se familja ime është për mu ma e shtrenjta në botë edhe fëmija e mi. Ti ke jetuar 15 vite me Enverin, e ke dashur? 15 vite kum jetu me Enverin. Edhe që 10 vite jena nda. Edhe sot e asaj dite këto debate nuk nalen kurrë. Ti e ke dashuruar Enverin, e ke dashur? Po unë në atë kohë jam kanë edhe e re, kur të thoj familja, hajt merret qëta, se ko ka familje e mirë, hajt bëhet merret. Nuk e ke dashur. Jo, jo, e kum dashur edhe si ka pas borxhe kështu kur si kum ba probleme, diçka. Por unë Me besoj, normal, me marrëveshje jena martu. por unë besoj që ai nuk të ka dashur, se po të donte, do të respektonte si nëna e fëmijëve. A e da unë jam e gru, s'di a kam Kosovë, a në Shqipëri, a në Gjermani. Kur një unaz nuk e kum ble, kur vop s'kum gjitë, kum punu si kur burr, kum maltë renovu këtu banesën, senet krejt vet. Edhe durt i kam sot si të burra se punoj, e ata me thirrin nanë të fëmijëve prostitut. Vetë si i ke ndihmu vllapët atyne, ja ke la borxhet, ajo të merr. E turpshme është në fakt që ish kunati të thërret kështu dhe të ofendon dhe të kërcënon. E dashur Fitore, por me familjen tënde, si e gjete? Si të qasi nëna dhe babai në shtëpi pas 8 viteve? Ë, nana ka vdek, E ndjera. ë, veç jam shku Kam shku te klinika, ato e kom vizitu, një ditë pa vdekje dhe kam marrë në Gjermani. Ama në vorrim kështu s'kom marrë pjesë, shkaku i këtyre problemeve. Pse s'ke mundur dot ta përcjellësh nënën në banesën e fundit? Jo, se shkaku i këtyne. Kur u ka nana në gjendje smut, si u ka ajo e verbër, 9 vjet s'ka pa, tani ka marrë paralizë edhe më ka thirrë motra, më ka thonë, nana është shumë e ligë, hajde kam shku veç një natë e kom pa, edhe jam kthy në Gjermani, në spital, atu në klinikë. Po pse babai nuk të qaste në shtëpi në atë kohë? Jo, baba, dojke të ke, nëse nuk rrin me atë burrin, mos të majtë në shtëpi, unë i thosh ata po më thojnë kështu, po organizojnë më vra, më kanë thonë dil prej shtëpie. Po baba, nuk besoj ke. Baba e di, ju kanë dhimë fëmija babës tim, e din, ka thonë mos t'i ndajnë apo i babës. Një anë e kuptoj babën tim, se s'ka dash, s'ka pas qef më pa mu rrugë, ose veç me fëmijë. Por çfarë ndodhi? Si arrite të gjeje komunikimin prapë me babain? Ë, një vlla e kom në Amerika, i më ka kontaktu gjithë rregullisht, edhe më ka ndihmu, po pa dijenin e këtyre ftyrëve. E qartë. Edhe një vlla e kom Bielefeld Gjermanisë, ajo kunata çdo ditë më ka marrë telefon, më ka pyet si je, më ka dhënë informata për familje, si janë, jo informata të dështuar diçka, lajme të këqija, po lajme pozitive. E kuptoj. O ka i po ka thonë, jena mirë, mos u bo marak, a ko mu bo mirë, kimi ja dal. Edhe në ndërkohë tani, kur mu ka rrëzu qika me 30-in 2024, në shkollë e kanë gju 15 metra poshtë, O, po, po. atëherë familja ime tani ja ka nis kontakt me mu. Pra, kur vajza pësoi këtë aksident, atëherë familjarët erdhën dhe të hapën derën dhe të Familjarët e mi ndihmuan. erdhën edhe panë çfarë gjendje jetoj, çfarë kushtesh, edhe pse unë kur kam shku në Kosovë, nuk jam dorëzu, jam shku gjithë në bord shtëpisë, jam shku te shtëpia, jam shku te axha, se jam kanë e pastër, s'kam dash më dorëzu. Edhe pse kam hangër fjalë të rana edhe për familjarëve të mi, po prap jam shku une, kam tentu gjithë me kanë e mirë me njerëzit. Dhe si ndiheshe kur vije te oborri i shtëpisë dhe nuk futeshe dot në shtëpi se s'të linte babai? Gjithë ato vite. Shumë e rëndë, se ka pas raste, për shembull kur unë kom hyp në avion, a dhe që bisedojnë gratë e shqiptarëve njënë me tjetrën, edhe më kanë pyet se kishe familjen, qysh e kishe babën, nanën, unë desh veç më një farë rrumulla, u sill kry një farë si rrumullak kështu, din? Si nervoz kështu, po pavarësisht atoj stresit kom thonë mirë, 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 derisa kanë kalu që ato 5 minuta që asaj bisedës. Dhe të besoj për këtë pjesë, do me thënë në vitin 2015 ti u ndave nga Enveri, babai nuk e pranoi ndarjen tënde dhe nuk të qasti në shtëpi për 8 vite. Për 8 vite une kam hyrë apo në shtëpi, si kum tregu, kum thënë mani jeni gabim, ma kanë bo kështu, më kanë rrej, po familja me motrat janë munu atu këtu kanë herë me fort, po edhe ato s'kan dash mi prish qetësinë e vetit, familjes të vetit. Por sot, babain e keni jetë? Babi është në jetë, po, sot kontaktoj me babin normal. Ai e ka pranuar tashmë divorcin tënd. O, ama mu më vranë pak se ata familja e burrit të Enverit, për shembull gjithë këto sene i kam ba edhe kur të takojnë babën tem e përshëndetin, pse edhe unë nuk du me përshëndet. E kuptoj. Tani babi ka njerë të thejtë, thotë jo, jo, në të mirë, jo, ke gabu, jo, kështu. Por babai gjithnjë të ka bërë fajtore se shkaku i divorcit ke qenë ti, kështu të akuzon babai jot. Edhe pse ti je munduar t'ia shpjegosh që kjo martesë nuk funksionon, ti nuk ndiheshe më e lumtur aty. Jo, babit tim unë ja kum tregu, kum thonë se këta më thojnë kështu, nëse Enveri më don mua, Enveri më njeh se jeton që 15 vite me mu, E vërtet. Plus, unë kur i kum pas nënën smut ka ardhë në Gjermani, ka nejtë nëna eme edhe me mu këtu, edhe vllaznia kam banu me mu. I kum thonë këta po më thirrin prostitut, fëmin kopila, Enveri po maltreton mu. Nëse Enveri më don mu edhe fëmin e vet, do të shkon le të gjithë problemin me vëllezërit e vet, jo me mu. Se unë nuk jam problemi këtu. Unë jam viktima, si më ra viktim. Por, e dashur Fitore, këto, këto 10 vite e divorcuar që jeton me fëmijët, ë, si kanë qenë raportet e tua me Enverin? Po, me Enveri vjen ka njerë shtu, fol, edhe ky, fjalë të rana, e i ki merr fëmijën, po shkaku i fëmijëve unë kum duru. Ai nuk e ka nisur një jetë të re. Jo, jo, jo. As ju nuk e keni nisur një jetë të re, jetoni me fëmijët. Unë me të tregu drejt, me kum pata njoftu një djalë të Prishtinës, një fshatit Prishtinës. Ë, Në 2018 e pata pru në Gjermani, po, po mira se deshte dhe i thash atij zotëris, nuk po të pranoj familja, pse me hup kohën ti me mu? Se në Kosovë, si të pranon familjar tani të shohin krejt folin, e din? Por pse? Jo s'me don baba, jo s'me don nana, jo. Kush nuk e donte në familjen tënde? Baba nuk e don. Baba ka thënë për sa të jam më gjallë, një lidhje të tretë s'kemi pas me asnjë mashkull, ose unë s'e pranoj. Dhe ti për hir të babait ke vendosur mos të krijosh lidhje të re. E pruna djalin në Gjermani, unë njoftova në Kosovë, erdha në Gjermani, erdha këtu në shtëpi teme. E njoftova edhe me Enverin, edhe me vllazni, po baba nuk e dojke dhe u detyrova mi thonë djalit huj, shko zotri mos e hup trit me këto thashë theme të shqiptarëve tonat se E dashur Nuk ja vlejka se ai është shumë djalë i mirë, e familjes të mirë. Mu më dhëm ke shpirt pse ai me hi në situatë tonën kur baba jam për shembull E dashur Fitore, fëmijët e tu si e pritën? Ë mirë, edhe sot e përmenin, thonë. Njeri i mirë, na ka ndihmu, shku ka punu, na ka pru pare, na ka ble rroba, hansh. E dashur Fitore, unë të jap një këshillë, por ti e di vetë për jetën tënde se je 46 vjeç. Je e re për të vazhduar jetën dhe nuk ka asgjë të keqe që pas një divorci një grua të vazhdojë jetën e saj dhe të gjejë një partner të ri. Nëse fëmijët e tu ndihen komod. Kështu pak. Te kosovarët është kështu, për shembull, e gjon ti një lidhje, po nëse nuk të fol baba jot ty, qaj personi si të thotë, po don kthehet apet nënçmon. E dashur Fitore, ti je larguar nga Kosova që prej vitit 2003. Ke gjithë ato vite që jeton në Gjermani dhe duhet të ishe me me jetën, me civilizimin, me me mënyrën e të menduarit si gjermanët dhe jo si shqiptarët e Kosovës, që ndoshta kanë qejf të rrinë në vend numëro, siç qëndrojnë shqiptarët e Shqipërisë, është një brez i cili nuk ndryshon dhe ne nuk e ndryshojmë dot, por kjo nuk do të thotë që ne të shkatërrojmë jetën tonë. Unë ti, kum nejt këtu, kum qëndru edhe në 2021-ën, 22-ën, 23-ën, veç me thmi. Këtu e kanë ndërtu, ka pas ndërtimtari Baustelle që shikojnë gjermant. Unë e banoj këtu në pesin kat, ka hi ujt, për shembull im dal një banesë ku nejt 7-8 muj. Kum flejt veç në tokë, jum kthy këtu apet me kushtet mia, sa kum mujt me social jam e me tre thmi. Jum munu pak me rregullu banesën në rrotemen, po Unë jam një tip që nuk shkoj as në disko, as nuk dal te shoqi, as te shoku, jam kështu veç me fëmijët e mi. Unë uroj dhe shpresoj të jesh një nënë e lumtur dhe ata fëmijë të bëjnë krenar në të ardhmen, por pas Faleminderit. Mua më vjen keq që pas 10 viteve martesë ti vazhdon të kesh ende konflikte me njerëzit e burrit. Pse nuk i bllokon ata njerëz dhe t'i harrosh përgjithmonë dhe të jesh e qetë? Fundi aty s'të lidh më asgjë me ata, ti je ndarë me vllain e tyre. Jo, unë i kom, jo, se i kom blloku, po me ata edhe kur im kom krye në verit, se unë kur im shku para në shpitineve i kom pa, si thojnë, tha kë, bani kë, kështu edhe unë i kom nejt, që thojnë në gjermant Abstand, i kom nejt gjithë në distancë. Edhe pavarësisht ju kom një muj, ju kom ble, unë ju kom nejt në distancë, i kom pa, kom thonë, kë kur fol për këta keq, nesër unë i ku fol edhe për mua, din, s'kom dash mu fut debat të asoj familjes, shkur shqip. Edhe kur s'i kom pas kështu nëpër Facebooka, nëpër rrjete sociale, nuk i kam ata kurrë une. Po unë veç kom dash gatim me i thirrë se policinë e Kosovës, si mu vërtetu te baba jem, te motra, te vllaznia, se thmija nuk janë t'hujt, unë i kam këta thmin me babën edhe thmive, me t'njëjtin babë. Kjo është fare e thjeshtë e dashur Fitore, mjafton një analizë ADN-je, të vesh në një laborator, qoftë dhe aty në Gjermani ku jeton ti, për t'i bërë analizën tre fëmijëve, të del përgjigja për tre javë dhe ti e vërteton dhe nuk ke nevojë pse të të shkosh në Kosovë, të merresh me ata njerëz. Unë pas shtres se për shembull ata familja Bajrami e verit kanë pas më mundon si dëmshpërblim para, si ma kanë hi n'ftyrë, ma kanë hi n'shpinë, ma kanë prish mëlçinë. Edhe ata mos me të kontaktu me familjen teme kur, kum dash kështu nga policia e Kosovës. Por gjithsesi, ti e dashur Fitore, ti e dashur Fitore, në momentin që të kanë ndodhur këto ngjarje, që ata të kanë kërcënuar, burri të ka dhunuar, ti që në ato kohë duhet të kishe bërë këto denoncime. Sot kanë kaluar një kohë. Po, po, i kom ba policinë e Kosovës rregullisht, unë gjithë. Denoncimi që të ka dhunuar Enveri. Po, si më ka dhunu Enveri, jam shku edhe me çupën në Kosovë, 2014-ën, të 4-5 orë kum nejt ato në stacion policisë në Vushtrri, po ato kur nuk janë ardhë, ato ja kum çu edhe videon, ja kum dërgu videon ku organizojnë mu më vra ata, ku mi thojnë si të mini kimi tjetër kanë, ku planifikojnë E dashur Fitore, shtetin gjerman mi mi marrë fëmin. Nëse unë do lidhem me Enverin, ish bashkëshortin tuaj, apo dhe me njerëzit e, e tij, Ke një mesazh që do t'ju përcjellësh? Unë e kam mesazh për ta veç Ishalla jetojnë mirë e ishalla nuk ja sprovon Zoti fëmin e tyne ça mi kanë ba ata fëmijëve të mi edhe mu. Edhe pse ata i kanë të rritë shumë, ama fëmin e tyne edhe ato njerëzit e mirë, se ka pas edhe në familje e tyne njerëzit mirë, ishalla ata i shoh mirë e ma mirë. Edhe fëmin e tyne ishalla i shoh mirë e ma mirë, veç mu le të mu lanë rahat edhe familjen time. Mua më vjen shumë keq për këtë histori që dëgjova sot nga ty e dashur Fitore. Të uroj gjithë të mirat dhe do mbetemi bashkë në kontakt dhe do bëj të pamundurën për t'u lidhur me ata njerëz të cilët të kanë shkatërruar jetën. Kështu që të përqafoj dhe të përshëndes nga Tirana. Faleminderit, përshëndetje edhe për ju e gjitha të mirat. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirë të dashur miq që kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite ora 10 live jam këtu në YouTube me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.